De Niro do të luaj për masakrën e Raçakut, gjatë luftës së Kosovës, do xhirohet një film me aktorë të njohur të Hollywoodit, rolin kryesor, thuhet se ka pranuar ta luajë legjenda e kinematografisë botërore Robert De Niro. Sipas Klan Kosova, ai thuhet se do luajë rolin një shqiptari që fillimisht plagoset e më pas digjet i gjallë nga ushtria serbe. Producenti i filmit, Fitim Krasniqi, thotë se De Niro, pavarësisht famës që ka, nuk e pati fort të vështirë që ta bindë për të marrë rolin. Në një prononcim dhënë për mediat, ai tha se De Niro e pëlqeu skenarin, sapo e lexoi tashmë sipas tij janë duke u koordinuar periudhat e xhirimeve për të përputhur agjendat me aktorët e tjerë. Masakra në fjalë ishte vrasja e 45 civilëve shqiptar në fshatin Raçak, Kosovës nga ushtria serbe me 15 janar 1999. Masakra u organizua dhe u krye nga forcat policore ushtarake dhe paraushtarake serbe dhe sot e kësaj dite Serbia refuzon të pranojë se ka kryer këtë masakër.